Si që thash ma herët, miqtemi të dashur, syni dhe organet tjera të trupit, po sidomos syni, është organi ma i sofistikun i njerëzit në trupin tonë. Pra, syni, që dojnë pasha dritat e syve që bëjnë be, i ka mbi 2 milion pjesë funksionale që punojnë zbashku për mi kriju ato që na thojmë shikim. 2 milion, mbi 2 milion. Do më dhënë deri në 2 milion janë të verifikune, po i ka mbi 2 milion. E nervi optik që e lidh synin ton, për që na me ardh deri tek shikimi, që e lidh synin me trunin, kuptohet, që jep informacionet. Domethënë kemi folë gjithmonë që jemi shumë prototip si njerëz. Përmban më shumë se 1 milion fibra nervore që dërgojnë informacionin drejt tak sikur ta prek këtu, enter që shkon atje. Sot pikërisht është një far jave, një far dite, edhe është një far sëmundje që quhet glaukoma, ku sot do të flasim studio. Edhe problemi është se kjo sëmundje, ky dëmtim i njeriut është një dëmtim që na shtadhune kom edhe Fidani, kush e di kush e ka, po na nuk. Unë ka njerë shkoj, që viç kur të më kap zori madh, që e shoh që nuk bën mo, shkoj. E gjithmonë mjekët edhe thojnë edhe tregojnë, apelojnë, bëjnë reklama sot dush që një kontroll i rregullt i syve mundet mi bëj diferencën e madhe tek humbja nashta shikimit. Në fakt, sy njerëzit mundet mi dallu deri në 10 milion ngjyra të ndryshme. Edhe glaukoma është prej të Zot në të mira tuja. E sot, miqtemi të dashur, në këtë javë, mbar botën, shënohet java botërore glaukomës, World Glaucoma Week, një fushat ndërgjegjësuese që synon të kujtojë rëndësinë e kontrollit të rregullt të syve. Glaukoma është një nga shkaqet kryesore që njeri mundet mi hub shikimin. E ku ta hub shikimin masnej, çish i lëp gërshont, çish i lëp filan, kur ta hub shikimin, çish i lëp gërshont. Jo më fol, ai fol, ami gërshont thot. Kështu po thot filan, jo, ami gërshont thot, i lëp gërshont. Pra, mjekët këshillojnë që të kontrollohemi gjithmonë, për me fol më shumë rreth kësaj gjendje. Se unë ju e dini që kanë njerë buna mjek, kanë njerë pediatër, kanë njerë si, po kanë njerë buna dhe oftalmologe, atësiksie. Për fol më shumë rreth kësaj smundje, faktorëve të rrezikut dhe rëndësisë së diagnostikimit të kësaj smundje në kohë, në studio kemi të ftuar Zana Gojani. Përshëndetje. Zana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, a je zgju mirë? Po. Ti qosh herët, ne besoj që kena nevojë me kërku falje. Jo. Mirë se erdhe. Gati me zdita. Gati me zdita, po. Mirë se erdhe në studio. Sokol oti mirëmëngjes Gjakov Edi, po thot urrëç, ja Sokol nuk rrit na mo, badjava. Ja Sokol, s'ka ku shkon. Zon, çush keni kalu këto ditë? Çush është doktoresha mas pare? Mirë, shumë faleminderit. Për mamën ka ves. Po, edhe kjo doktoresha. Po, edhe doktoresha Vjoca shumë mirë, faleminderit. Mirë këtë. Jemi këtu bashk, zonë, këtë javë shënohet dita java botërore e glaukomës. Po. Një smundje e msheft. Shumë msheft. Ndryshe njihet edhe si hajduti i heshtur i shikimit për shumicën. Për arsye se ndryshimet e pamjes fillojnë zakonisht prej pamjes periferike, shikimit periferik. Prej larg. Jo, periferik, po. Shembull, unë shumë të dosh mi ditë për veti. Po, shembull ne aty jemi tu pa njëri me tjetrin, ama shikimi periferik është na jemi tu pa dhe hapësinat për rreth. Po, mirë. Do të thonë shkon ka dale, edhe derisa vjen të format më të avancuar. Po, të format më të avancuar, pa më si me pa në tunel ose si me pa me një gëp. Do me thonë njerëzit nuk janë shumë të informuar. Jo. Jemi pak mrapa asaj përket vizitave të rregullta të syrit, më duket si popull. Si popull, syrin zakonisht e marrim si të mirëqen. Jo vetëm na si popull shqiptar. Organi më rëndësishëm. Po, synin e marrim zakonisht si të mirëqen, jo vetëm na si popull shqiptar, po zakonisht edhe në krejt botën, përpas shtetet ku i kanë rregulluar në vizita sistemike për krejt popullatën. Te tensioni i syve sidomos, zakonisht e lidhen me tensionin e gjakut.
Po nuk ka lidhje. Tensioni i gjakut është një si tjetër, tensioni i syve është krejt një si tjetër. Është 90 tensioni i syve. Edhe është një smundje e msheft që zakonisht e dëmton nervin optik. Do të thosh është smundje progresive që momentin që fillon, ajo ka me vazhdu mundat mu trajtu, ama jo. Janë intervenimet kirurgjike që për një kohë caktune munden mi lehtësu, mi stabilizu tensionin, ama vazhdimisht duhet me qenë në mbikëqyrje. Se ka shumë faktorë të ndryshëm që ndikojnë në ngritjen e tensionit. Karakteristikat e tensioni i rritur i syve, do të thonë si glaukoma, na i thojmë neuropati progresive, do të thonë se dëmtohet nervi optik, karakterizohet për rritjes tensionit syve, dëmtimeve nervin optik, edhe dëmtimeve në fushën e pamjes. Fusha e pamjes do të thonë që ta shikimi periferik, që bëhet përmes testit të perimetrisë. Do me thonë, sikur këto fish eye që i thonë, peshku që shek kështu, është dikur janë nisi mo veç te i me një pikë. Vrim. Dhe me një vrim, prej të zot me të mira tuja. Po cilat zonë janë, pasi që veç na spjegove çka është kjo glaukoma, çka është kjo smundje e msheft, smundje heshtër. Po. Sa është e përhapur, a është smundje që është trashëguese sa çka ndodh, çu vjen një ide këtu. Glaukoma në Kosovë deri tash prafërsisht është 17.5% e popullatës janë të diagnostikuar me glaukom. Edhe pse vlen të cekët që glaukoma në shumicën e rasteve, të shumica e personave kalon edhe pa diagnostifikuar deri në stadiet e shumë të vëndshme, do të thonë kur pacienti e hub shikimin. Atëherë fillon edhe vjen. Ai vjen edhe thotë nuk kem të pa mirë, mes më ka bu perde, ama faktikisht është dëmtim i glaukomës. Se janë disa forma të glaukomës që nuk ka as dhimbje, as skuqje, do të thonë ajo rritet edhe pacienti e kalon pa e vrejt deri në humbje të shikimit. Ama janë edhe ato format akute ku ka dhimbje, skuqje të syrit, turbullimi i pamjes, halo rreth objekteve, që thonë si drita rreth objekteve, që janë akute, ato janë thjesht për neve janë të mirë një farë formë të mirë së ardhën, se ato ku akut asnjëherë, ama e çon personin, e çon pacientin më ju drejtu doktorit, mjekut. Edhe marr deri te një terapi që më fillon më ul. E prek një çu oti djal, çu se. Po. Po më intereson shenjat, domethënë shenjat e para janë çto turbulenca, çto. Kjo bluri që bëhet pak si blur, edhe ajo. Te ataket akute. Do të thonë të sulmet e glaukomës e ki dhembjen e syrit, skuqja, dhimbja ka lënë edhe në pjesën e vetullës edhe të kokës, shpesh edhe e abisin edhe me një kokëdhembje të thjeshtë. Më ka lënë jo migrena ose diçka tjetër, se shumica do thonë jam me migrenë. Qashtu, se kjo edhe ka lënë. Rrin disa ditë dhe mundet mu qetësu prapë, aty me vazhdu qarkullimi. Do të t'jep një lloj sinjali mas pari, mas nej. Po, vazhdon qarkullimi i rregullt i langut synit edhe qetësohet. Po, tek shumica është vetëm një problem i pamjes, do të thonë humbje e pamjes së ngadalshme. Do të thonë në lirisht e pas në çato. Jo. Ajo? Pa u kontrollu nuk mund me gjet. Doktoresha Vjollc më ka kontrolluar 2-3 herë, bisa më ka jap begi kurajo, më ka motivu të një herë thashë hungra, pat puna eme. Përndryshe zonë kush janë personat që janë më të rrezikun, a ka lidhje mosha, a ka lidhje trashëgimia, a ndikojnë smundje të tjera? Glaukoma i prek krejt moshat. Mundet më shfaq të gjitha moshat. Ki glaukomën e lindur që është tek të porsalindurit që Zot mos na provo, nuk kena qef asnjëherë mi pa. Ajo është formë trashëgune ose mund të qenë edhe thjesht formë që është më thonë sporadike, një ndryshim në gjenë dhe fëmia ka glaukom. Persona që kanë dikon në familje që është me glaukom, kanë predispozita gjenetike, domethënë familjare që duhen të bëjnë vizitat edhe më të rregullta. Pastaj janë edhe thjesht mosha. Me kalimin e moshës vjen secila pjesë e organizmit vjen të vjetru, normal edhe qarkullimi i syrit vjen të vjetru, edhe tek persona që kanë shtypje të nalt gjakut, shembull shumë i thjesht është tek tromboza e enëve të gjakut të syrit. Ajo janë disa forma që shkojnë pa u vrejt. Edhe në ato moment fillojnë krijojnë vaza të reja, enë të gjakut të reja, dalin në këtë ngjyrën e synit në folma bukfalisht, e mbyllin kantin, e pengojnë qarkullimin dhe kemi rritje tensionit syrit. Pastaj janë tek format e kataraktës, perdja ku është shumë e madhe, shumë e trashë, pa operuar, edhe ajo mund të më shkaktu rritje tensionit synit, inflamacione të brendshme të syrit që nuk trajtohen mirë, nuk trajtohen në vazhdimsi, edhe ato mundën me shkaktu tension syrit. Është i lidhur shumë me Po, e alergjit
zonë? Jo. Alergjit nuk ndikojnë? Jo, për shembull poleni e Jo. Ato ndoshta bëjnë ai skuqje në diçka, po nuk. Alergjit e sezonës thjesht skuqje, lotem, ndjesi kanë trupit tuaj, pengesa drites, ato nuk janë të distancuar prej glaukomës. Po a mundet më cilësu edhe sinjona prej trajtimeve apo kontrolleve të syrit me pa filma turk për shembull. Kur kanë. Po trajtim emocional, mu shpros. Po mi shpërla syt. Sa shpesh doktoresh duhet me bë kontroll syve për mi zbulu glaukomën në kohë? Që personat cilat kanë histori familjare duhen pakta një herë, ma e pakta është një herë në 6 muaj. Ma e pakta një herë në 6 muaj. Një herë në 6 muaj, personat që janë me anamnezë pozitive, me histori familjare me glaukom, të pakta një herë në 6 muaj. Nëse një herë ka pas ngritje tensionit, aja vetëm për cilët, ama kontrolla duhen me qenë shembull më të shpeshta. Për personat pa anamnezë familjare pozitive, pa pengesa tjera në organizmin, persona thjesht të shëndetshëm, prap një herë në 6 muaj se një herë në vjet. Jena shumë të përballë teknologjisë. Po. Edhe thjesht syni jona ka ndryshuar. Drita kaltër. Këtë këto rrezatimet janë prej laptopave, kompjuterave, telefonave, thjesht edhe rrezet ultraviolete, dielli tash kanë ndryshuar në parforme. Duhet më bëj kontrollat më të shpeshta. Një herë në 6 muaj është minimumi për secilin. Një pyetje Ilirian Furdulli, një djalë i cili po thotë unë djalit tam ja lo këtë kohën telefonin, edhe unë e di që ja lën, edhe po më intereson me ditë ta këto gjeneratat e reja që janë ma shumë të ekspozune. Po thom të reja se tash ti domethënë ne jemi gati e patëm ku për ne, jo me çfarë kush. Po më intereson, a kanë mi pas një vështirësi më të madhe kur ti bojnë absolut, po. Për shembull 30 vjeç. Jo, po. Kanë mi pas, besoj që këtë popullata në Syza. Na herën e fundit që kam me doktoreshën Vjollës, një minutazh të vogël e bisedum projektin e klasëve të para. Qëta fëmijë që tash janë me telefon, thjesht në momentin që e kyqen në arsim, kanë probleme. Kanë probleme shumë sa jo pak. Nëse nuk ju paraqiten probleme që tash thjesht kur vjen disa vjet shkolla e mesme, syni fillon edhe lodhet. Sado që është i fortë, lodhet. Domethënë kanë lodhur më herët ata. E kanë lodhur më herët se na. Po se na i dal kemi lujt jashtë, nuk kena pas koncentrime shumë të mëdha, shkakon telefoni as televizioni nuk e kena pas në dispozicion këtë kohë. Një herë 5 minuta në ditë kur me ngjas, po Tom e Jerry, kon edhe ka përfundu. Doktoresh, po më intereson me ditë çka përfshin një kontroll i thjesht për shembull, çka përfshin për me ditë publiku, për me ditë njerëzit që mos më dok shumë tragjike kjo punë. Na edhjon për të foli fillimisht çish realizojnë kontrollat në qendrën tonë diagnostike. Mas pari vizitojmë slit lamp. Slit lamp është mikroskopi ku analizohet sipërfaqja përpara segmenti përpara mysynit. Qëra a ka infeksione, është kornea pastër, a ka katarakt ose diçka. Atëherë vazhdojmë me matjen e vizusit apo të pamjes, mbretësia të pamjes. Kto i kena secili prej nesh disa probleme, edhe është çështja edhe te fëmijët. Për këtë mosha, është mbretësia të pamjes, matja e dioptrisë, korrigjimi i dioptrisë nëse ka nevojë, matja e tensionit syrit, edhe ekzaminimi i fundusit brendësi synit. Kjo domethënë është një kontroll që i bëhet normale një pacienti. Po, secili. Edhe zgjat rreth 10 minuta. 15, jo, nuk mund të më thonë 10 minuta, se këtë varet prej rastit të një rast. Por rastet që janë shumë thjeshta, po prap nuk kena dëshirë me ik. 15-20 minuta është një vizitë e detajune. Po për shembull ka raste kur edhe identifikohet me njëherë që nuk ka ndonjë problem, ndoshta edhe kalon më shpejt. 15 minuta. Për shembull që Fidani që sukon kurmi kështu. Fidana e punë mi kështu si. Vullnet ti? Mote. Për patent, domethënë 95. 95. Para telefonave pa kabel. Mundet zonë, për më intereson nëse identifikohet herët, nëse diagnostikohet herët. Për glaukomën. Po, për glaukomën gjithmonë. Po. A mundet mu stopu aty ku është apo çysh? Këtë kohën shkon gjithmonë edhe pse këshyrës shkon gjithmonë. Jo, nuk ka diçka të sigurt 100%. Vazhdimisht
këtë kohë është mbikëqyrja, domethënë janë kontrollat, 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, janë pika, se zakonisht glaukoma fillimisht trajtohet me pika. Syni ka kryesisht vetëm pika një herë për një herë. Trajtohet me pika. Momentin që shohim që pika e ul tensionin, mirë po, vlen të ceke që ka glaukom, është forma e glaukomës që ka tensionin e synit normal. Ama ka ndryshime në fushën vizive dhe nervin optik. Kjo është se trashësia kornes është ma e hollë. Domethënë ka vend më tepër, uji qarkullon më lehtë dhe nuk vret, nuk mundet të vret tensioni, nuk regjistrohet që është tensioni nol, ama ka ndryshime. Domethënë, një herë fillojnë me pika, masanën nëse shohim që pika nuk janë të pas efekt ose ka dëmtime të vazhdueshme në nervin optik dhe në fushën vizive, atëherë bëhen intervenimet kirurgjike. Çka po më intereson, intervenimet kirurgjike domethënë a e rregullojnë apo a mund mi eliminu krejt ajo? Mi eliminu krejt, apet përkohësisht. Gjithë çështja më ka du më dalë te eliminimi krejt. Edhe glaukoma nuk ka shërm 100%. Glaukoma nuk ka shërm 100%. Glaukoma është smundje, çështë thashë në fillim, është smundje progresive, ajo veç ka me vazhdu. Qëllimi si i pikave, si i intervenimeve kirurgjike është mi ngandalsu. Nëse thojmë i stopu, e stopon përkohësisht. Se organizmi vazhdimisht ndryshon, ritmi i jetës vazhdimisht ndryshon syni, ndryshojnë krejt sana. Plus asaj tu ditë për faktin që i përshojmë gjithçka. Asaj ka njerë që lypmi pas glaukomën kur sidomos kur sheh analistat në televizion natën. Malek tek analiza se sa më lyp glaukomën, jo. Doktoresh, më intereson kur flasim syri, thojmë. E në fakt ne kemi 2 sy. Po. A lun rol, për shembull, a mund të ketë tension njërin sy ose a është tensioni syve i përgjithshëm? Mund me pas tension e njërin sy. Po, ama vazhdimisht do të mbikëqyrë edhe syni tjetër. Patjetër. Po më intereson a mund të ndodhë me të dëmtu njërin sy. Po, syni që cekën fillim është një strukturë mahnitse. Thjesht syri është zgjatimi i trunit. Çat sa na duket neve truni magnet që funksionojmë na për çastë masa. Syni është i mahnitshëm, shkurt të shep më thon. Edhe i kemi 2. Që ato është cilin do ndryshim që shohim me synin e djathtë, gjithmonë e krahasojmë edhe me synin e majt. Se nëse janë fiziologjike kryesisht janë të njëjta, ama nëse është diçka patologjike na jep diçka më ndryshu. Zakonisht mund të paraqitet njëri sy fatmirësisht glaukoma, mirë po gjithmonë ka predispozita, do të më përcjell edhe syni tjetër. Mandej fillon ky një mund këti edhe bon nëse janë predispozita gjenetike gjithmonë i kthejmë edhe gjithmonë zakonisht analizohen 2 syt, ama duhet më përcjell. Doktoresh, tu e ditë që e thash më herët që janë mbi 2 milion qeliza, edhe është direkt një informacion që shkon direkt në tru. A është syni i studiun deri në atë pikë që me qenë gjithçka syni shumë, domethënë mbi 2 milion qeliza. Syni deri çtash është mirë i studiun. Normal ka prap hapsina, po deri çtash është mirë i studiun. Janë zbuluar edhe shumica mekanizmave të smundjeve të syrit. Po shka bën synin të veçantë që thotë a ka hala më vazhdu, është puna e transplantit të syrit. Transplanti i syrit hala nuk ka raste suksesshme. Nëse zgaboj kanë transplantuar tash vonë një sy, nëse zgaboj u kon me derret. Po prap janë hala ose den hala nuk është verifikuar, domethënë që duhet të vazhdo po. Se faktikisht momente që ti transplanton me sukses synin, ti ke arrit diçka me tru më bu. Se syni është zgjatimi i trurit. Po më intereson doktoresh, të ditë faktin që flitet janë edhe këto mitet ushqimet, jo karrota, jo lakra, jo. Sa janë të vërteta këto? Janë të vërteta. Apo? Po, janë të vërteta. Syni është shumë i vogël, ente gjakut i ka edhe më të vogla. Edhe cili do ndryshim që kanë në gjakut prej ushqishmërisë, yndyrnat na që kena sidomos tash kohëve të fundit chipsa, fast foodat edhe këto, këtë janë yndyrna që depozitohen në të gjakut. Nëse na thojmë me sa yndyrë shumë sa të rritet tensioni i gjakut, të kutrit tensioni i gjakut janë ndryshime në të gjakut trupit. Tash pra sa të vogla i ka në të gjakut syni edhe ndryshimet shkojnë direkt ajo. Një trohe vogël, një diçka. Janë shumë të nishme, janë shumë të vogla, si ushqimet me yndyrna, si tema ime preferuar që zakonisht e diskutoj me pacientët janë pijet energjike. Pijet energjike me gjithë respektin, pija po qysh jo. Po ndikojnë shumë se jo pak. Shumë se jo pak. Tash pija energjike ka efektin e vet të mirë që në momentin kur je të punu, të vyn edhe një orë shtesë punë,
ose jetë mësu të vy një koncentrim më i madh në afat provimeve shembull, e merr pije energjike dhe vazhdon, ama pija energjike mu pi si ujë, jo. Nuk ka ndryshime vetëm në sy, ka ndryshime në krejt organizëm. Ama kemi vrejt, na personalisht, bashkë me doktoreshën Vjollci, kena vrejt e pacientë ato ndryshimet për pijes energjike dhe momenti ku pacienti i ka ndërprer pijet energjike, kafet e tepërta të prunit pa nevojshme, ushqimet e dëmshme, e kena vrejt vetë pacientat ku janë ardhur, edhe kena pa edhe ndryshimet në pamje, edhe ndryshimet tek vaskularizimi i synit, të nervi i synit të krejt këto. Doktoresh, jo me siguri e dini që na kemi ndëgjues shikuesën këtë botën. Shtash për shembull kemi një përshëndetje, thotë mirëmëngjes nga Italia me lindjen e diellit mbi det. Përshëndetje të gjithëve edhe përshëndetje edhe mysafirën. Është ja një fotografi aty del ndalje sa bukur Italia me det. Gjithashtu edhe Ardian Tetrica na ka thotë përshëndetje Edi edhe mysafirën, kënaqësi mi pa rrezet e diellit në Gjakov, juroj ditë të bukur. Sidomos kënaqësi kur e ki edhe synin e mi pa. Kur e ki synin mi pa. Fatkeqësisht na edhe i mbështjesim edhe të gjithë ata që kanë probleme me shikim, edhe ju urojmë që me ndodhen mrekulli me ta. Po më intereson në këtë javë ndërgjegjësuese, doktoresh, një mesazh për ata që më na dëgjojnë, që ata që më na nin për këtë ditë. Çka kishit më thonë njerëzve që nuk bojnë asnjëherë kontroll syni? Syni është edhe këtu në dyve me këtë rast. Po, vjen drejton mas por juve edhe gjithëve. Syri është i shajt. Kërkush nuk ja din vlerën synit pa pas problem me sy, pa u dëmtuar syni. Thjesht ta vren nëse keni infeksion, çoshën me ngjas edhe ki sy të kapën, po minxhi që jam ka shos se më ka më çel syt. Po. Një vizitë një herë në vit, sa më i thon një herë në 6 muaj, ju do këtë isha, po një herë në vit, paktën një vizitë duhet më bëj te mjeku i syve. Vizita ku përfshin edhe matjen e tensionit syrit. Se shumë shpesh bën edhe vizita, nuk kam kohë, vazhdojnë nuk kam kohë çit më një numër që aty mirë, 2 hajde. Vish për afër po do më pa. Vish për afër nuk kam probleme tjera, po të lut na me pas dorem, ku shkon te mjeku me pas dorem, mi prit vizitën, vizita momentin që te e gut mjekun, nuk je të bëu kur gjë heq. Ajo. Ne jemi si popull për gut, ashtu gjithmonë. A ke pa? Është ardh koha. Gjithë ditën e presim u bë pasuli, 3 minuta s'më mi prit më ftop. Është Djegëm tonë dhe përvluam. Është ardh koha e tillë. Këshilla ime është se cili prej nesh mi po një vizitë syve të paktën një herë në vit. Njësoj si shkojmë dhe rregullohem gjithçka, se na ka ardhur koha më rregullu, një vizitë për sy të përshëndetin ton kur gjë nuk është. Po më intereson, a është më rrezikshme kur fillon me të hub shikimi larg apo afër? Varet far moshe. A varet far moshe. Unë s'kam shumë. Kam diçka. Nëse këtë jetën tonë ki pa shumë mirë, edhe vjen një moshë, edhe vren që e ka shep pak trupull afër, ajo thjesht është e moshës. Afër se është moshë 40 vjeçare, ku ja nis edhe i shet telefonin ose librin me adopt. Domethënë nuk është ndaj san tragjike për kur fillon me moshën. Çkado që është moshë është e mirësardhëne. Mirë se vjen. E kemi Drilon Cenën që po thotë Edi pyete doktoreshën për meditimin në diell, duke shikuar diellin e butë, kur është lindja ose perëndimi, kam dëgjuar që i ndihmon syve. Diellin. Po, përshëndesim Drilon. Diellin direkt nuk bën mi po. Pidani kënkon të vëzhën kanë lujt kush pikëshyr diellin ma shumë. Ta kanë pas harrum asaj që një mongër bukë e shpia këto kanë lënë diellin. Sot e se i ditë, herë të këqyr diellin. Do më thonë kjo është një mit i pa... Nëse e sheh perëndimin e diellit, si dëgjuesi ma herë që dërgoj fotografinë e perëndimit diellit, thjesht si pamje, nuk kemi kur gjo ajo. Kam dëgjuar që ndihmon në... Jo, Drilon. Nuk e të sheh pamjen, lindjen e diellit, perëndimin e diellit, ama mi drejtu shikimin, fokusin vetëm te dielli mund të është jo. Ose një par kësi syze. Qësi, 2 eurove. Jo. Doktoresh, unë të falenderoj shumë që ishe, edhe... Falenderit për ftesën. Pritem në vizitë sot me një herë bashkë me këta dy. Koft kismet. Koft kismet, normal që është kismet. Po thot përshëndes doktoreshën, sa ndikojnë mbeturinat mi pan me mëngjes kur del dielli. Po na thot Alberti edhe na ka dërguar një foto që atje kemi ndalje me këto mbeturina të qytetit ton
definitivisht me të ardhë marrë prej këtyne njerëzve që bojnë si vepra, si veprime. Kjo ndikon keq emocionalisht. Kjo ndikon në këtë organet e trupit. Që ka pasoni sa Mustafa, nuk vinë ata prej Kines me gjujtë bërlogin këtu, po e gjujnë që ata që aty që e banojnë. Mirëmëngjes Top Radio, përshëndes juve dhe musafirë në studi, kisha pas qef mi vetë, jam bërë operacion në të 2 syt me 19 janar të këtij vitit, por nuk jam mirë, më kanë thonë se duhet me bo operacionin e dytë mas 4 muajve. Tash. Është bekimi, po ndoket beka është diku në Belgjika, apo s'po di ku është. Mos gaboj. Tash operacioni i kataraktës. Unë marr një analogji shumë thjesht. E di kur të bisedoj me pacienta dhe bëjmë pyetjen kur ta heqin e kataraktën a ka më pasi përpara. Katarakta është perde, në gjuhën e popullit është si perde të shtëpisë. Kur ti mshel perde ta shesh ka mbrana, she pak trubull, nuk shesh ka saktësisht. Momentin që hiqet perdja, ti ke më pa çysh janë strukturat mbrana të synit. Tash për bekimin, ndodh nga një herë që kur të operohet perdja është një katarakt sekondare. Perdja e dytë, po ajo heqet vetëm me laser. Ama në rastin që bëhet mas 4 muajve duan edhe një operim tjetër, ajo varet edhe çka është pa brenda. Po. Varet çka. Çish është gjendja brenda? A ka pas smundje shoqëruese para se me hi në operacion, a ka pas tension, diabet? Këto janë krejt që ndryshojnë në rezultate. Ndikon edhe diabeti në shikim normalisht? Po. Në herën e fundit që kemi qenë në javën e diabetit nëse s'ka bëj, edhe atëherë kemi diskutuar që edhe diabeti trajtojnë diabetin si diabet, nuk e trajtojnë synin si sy, ama diabeti, sheqeri, vendin e parë atakut që ka synin, se i ka end shumë të vogla gjakut. Ndryshimet ndodhin krejt në end gjakut. Prej atomeve, prej qeliza, që i ka qeliza shumë nukleare. End vogla dhe ndryshimet, a ke pa që shtojnë kur të bëhet diçka madhe mas pari hani vogli. Njësoj është edhe me end të gjakut synin. Ari Sheu, na përshëndet, temë shumë interesante, përshëndetje mjekën. Por kur syrit lodhet duhet me dal jashtë edhe syni relaksohet në natyrë, është e vërtet. Po. Zakonisht syni lodhet. Po. Edi merre një çantë në dorë, edhe rre kreditën që shto të amajt. Edhe nëse s'ka kur gjohen çantë të pihen, lodhet muskuli. Njësoj syni ka muskuj që e drejtojnë njën të lidhën me fokus. Do më thonë natyra i ndihmon. Është rregulla e 20. Zakonisht 20 minuta fokus offer, lexim offer, 20 sekonda, 20 metra duhesh me relaksu syt larg. Ama tash 20 minutë që ne kena pak si të kufizun, është pak, por prapse për 120 sekondë që ju thon pacientave 2 minuta vetëm delen dritare dhe çoj larg. Edhe relaksohet syni. Ama me gjujt fokusin, po. Po. Ama nëse lodhja e syve ndodh shumë shpejt, ajo prapse duhet nuk qyr nëse ka nevojë, më falni. Thjesht për një dioptrim mbrojtësas apo që relakson synin. Doktoresh, këtë këto informacione që i dham, këtë këto gjona të mira që i folën për synin, po besoj që kanë dëgju njerëzit edhe dëgjuesit e shikuesit edhe kanë me qenë ma të vëmendshëm për synin, e sidomos ta dy shokët e mi këtu që janë edhe unë bashkë me ta. Unë sinqerisht po kam disa probleme me sy, e din edhe doktoresh, a dini edhe ju. Kështu që sot do t'jem aty kismet, po kam një problem, syzat që i kom bajt, i kom hup një 3 parë në përka fiqa. Të bëjmë me toj. Me mi bo me toj, po ata që i gjojnë nuk jo vynë o vla, thërëmni, se të mijat janë 3 parë syza, du mi pa syzat e mija. Ata si kanë faje to e, dit te kupile. Oni, po s'përsha, po që ata pi upi. Me thonë më konë që sho si marë syzat. Doktore, falenderoj shumë. Falenderit edhe për juve. Na besoj që nuk i kina marrë shumë ko, edhe besoj që çdo herë kur kemi tema interesante, do t'jemi bashkë. Flasim për ditët që janë normalisht të shënume, sidomos për raste shëndetësore, kemi shumë dëshirë me qenë bashkë publikut. Duke i falendëruar të gjithëve miqtë e mi të dashur që ishit me neve, me doktoreshën, uroj që sot gjithë në ordinancë qështu, me blu atyja, e sidomos këtë javë të rëndësishme. Përshëndesim e falenderojmë partner tonë Neptun Kosova, Shatin e Gjelbër, Hotelin 12, Neoplast Gjakov, ëmbëltor Agusholli nga Peja në Gjakov dhe A&M Megastore. Shihemi nesër me gjëra të mira, me gjëra të bukura. Faleminderit shumë doktor. Faleminderit shumë. Mirupafshim, falaj bën doktoresh shumë. Faleminderit shumë.
Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Kejtve. Hey. Mirëmëngjes. Shkoj dita. Jeci dita. Kush e pat mele me bodi shka buni. Kush e pat maroj. Ajde Kejt mu qupi gjumit. Nusi kesh. Ama mirë këtu, a atje.